Shtrat Lirie, kështu titullohet libri me poezi që Petri Cara, lindur në Mat dhe banues në Durrës, ka sjellë për lexuesin. I apasionuar pas vargjeve dhe në tërësi pas letërsis, Cara, një profesionist karriere në fushën e sigurisë, ka prezantuar për publikun veprën e tij. Mes të afërmëve, miqve, artëdashve të letërsis, Cara ka inauguruar librin e tij të parë në fushën e poezisë. Botues i një sërësesh në fushën e IT-s, Cara i ka surprizuar të gjithë duke botuar dhe në fushën e vargjeve. Librin e tij të parë ka titulluar Shtrat Lirie, ku një sër poezish, kushtuar jetës, dashurisë, familjes, mbushin faqet e tij. Cara shprehet se dashuria për letërsinë dhe veçanërisht për vargjet bëri që të promovohet edhe në këtë fushë. Karriera ime nis në Forca Armatosa dhe aktualisht punoj në gardën e Republikës si shefi i IT-s në gardën e Republikës. Ka shkruar ese për sigurinë dhe për revista të periodike të gardës dhe të Ministrisë së Mbrojtjes. Natyrisht për fushën e IT-s. Kam kryer disa specializime brenda dhe jashtë vendit. Libri Shtrat Lirie është botimi im i parë, është një befasi për miqtë e mi, pasi përgjithsisht ata që më rrethojnë nuk e mendonin që unë mund të shkruaj poezi. Në këtë libër kam përcjell emocionet të ndryshme që kanë të bëjnë me familjen, jetën, shoqërinë. Qëndrimi që kam unë ndaj këtij realiteti të sotëm, mendoj që jetojmë në epokë ndryshimesh të mëdha të rendit botëror, dhe unë aty kam disa poezi si globalizmi, fasad e tjerë që përcjell të ndryshime. Por flas edhe për familjen, flas edhe për dashurinë, flas edhe për korrupsionin, flas edhe për fenomenet të kohës. Por ndryshe nga ky botim, autori thotë se librat e tjerë do të kenë në fokus sigurinë. Në këtë libër ndjej vetëm që kam zhbrazur për pak kohë mendimet e mia. Jam duke punuar një libër për specialitetin tim, protokollet e komunikimit. Mendoj se ja është me vlerë pasi do të shërbej shumë profesionistëve të fushës sime. Dhe mendoj të lej disa gjurëm në këtë fushë, por ashtu kam nisur edhe një libër që unë kam quajtur rrugtimi, që ka të bëjë me rrugtimin që kanë ndjekur parësit e mi. Nuk është një libër autobiografik, pasi një tillë nuk më duket me vend të shkruaj, por le të lejmë gjurëm për rreth disa breza, se brenda këtij fisi ka pasur figura të ndritura, personalitete, pa ka pasur njerëz zakonshëm dhe njerëz që mund të kenë ardhur ndesh realitetit. Një libër që edhe ky do jetë interesant, pasi i kam vendosur situatat që nga viti 1700 e pas, ku në qendër kam vendosur ata figura që kanë shenjuar këtë komunitet dhe rreth tyre pastaj personazhet që të mbushin. Mendoj që edhe ky do jetë një libër interesant. Mes miqve dhe artëdashësve, mbrëmja artistike kaloi me recitime poezish dhe diskutime rreth librit.